Vaj i avokados. Vaj i avokados duhet përzier me një vaj që ka të paktën 15 SFP, faktori mbrojtjes nga dielli. Një tjetër mundësi është përdorimi i pjesës së butë avokados për trajtimin e lëkurës. Gjithsesi kujdes, të mos aplikoni shumë avokado. Pasi kështu lëkura mund të duket e shëmtuar. Mjafton një shtresë e hollë sa për të shmangur absorbimin e rrezëve ultraviolet nga ana e lëkurës.